Rikthehemi sërish së bashku të dashurmish për të kaluar në një tjetër moment të emisionit ton sot, ku ju e dini që unë nuk resh të ftuar vajza të bukura, po përveç kësaj nuk e di se ku janë djemt, me sa duket janë të turpshëm kesi apo jo. E vërtet, përgjithsi vajzat janë më shumë ekspresive dhe i pëlqejnë të jenë para kamerave sesa çunat. Përshëndetje dhe faleminderit që jemi ne sot. Sa po bëm një kompliment për gjithë gocat. Përshëndetje dhe faleminderit që më ftuat në këtë emision të bukur. Thank you. Dhe për këto tema ka është interesante. Për të diskutuar edhe me publikun, se hodhëm kështu cekunja për çunat, bëm shaka se ju kemi gjanë dhe juve, që në ndishtë nga ekrani, ju që së në ndishtë jo. Është një tjetër ditë që neve në sjell si gjithmonë në ekranin e Vizion Plus me goca për diskutuar ndoshta edhe mbi çfarë ne pëlqejmë më së shumti që ka të bëjë kryesisht me modën, me pasionin që ne kemi të jashtëzakonshëm edhe për make-upin. Më kanë thënë që je shumë e talentuar në make-up. Më kanë thënë. Faleminderit. E vërtet, unë pëlqej shumë merr me çfarë i përket modës, tek hairstyles, make-up, edhe me kombinuar dhe veshje. Ndërkohë jehen ende në gjimnaz. E vërtet. Ka kap në çik ky stres i maturës më aman, se bashkë me ju po më kap dhe mua duke diskutuar për të rinjt. Duke na thënë çdo lloj gjëje të mundur, jo kamera, jo do ketë vëzhgues, në sallat mëdhaja, na ka kapur pak stresin, me thënë të drejtën, por që do e kalojmë dhe ne si gjithë të tjerët. Ndërkohë ti mendon se do të vazhdosh fakultetin për diçka, për shembull që ka të bëjë me artet, me gjërat e bukura apo? Në të vërtetë jo, është komplet ndryshe. Unë do vazhdoj për psikologjinë dhe për sa i përket arteve dhe make-upi, do jetë diçka dytësore mendoj, si pasion, si hobi. Po pse mendon këtë gjë se vëre kështu se kur përfshihen tek artet, të rinjt kanë frikë të studiojnë për diçka të tillë? Është shumë e vështirë, nuk e kërkon tregu? Është kërkon shumë talent sa i përket, por është kjo që unë jam më mirë tek fytyrat e njerëzve për sa i përket arteve, sesa në për piktura, fleta apo telajo, dhe më pëlqen më shumë ti kombinojnë gjërat në fytyra sesa në fleta. Dhe ndoshta nuk e shes si profesionet e ardhmen sepse mund të jetë më e vështirë? Për sa i përket profesionit, është profesion shumë i mirë dhe kërkohet ka treg pune, por për vështirësi është e vërtet që është shumë e vështirë dhe kërkon shumë eksperiencë. Ti ndoshta mund të bësh dhe të dyja. Unë kam pasur shumë të ftuar që mbarojnë fakultetin të rinj si ne, se 3 vite të ndajnë dhe ty nga ajo periudhë dhe i bëjnë të dyja gjërat njëkohësisht, kështu që ndoshta nuk do të kesh. Kam menduar edhe këtë mbasi të mbaroj si fakultet për psikologji, kam menduar që të vazhdoj edhe një shkollë profesionale për sa i përket make-upit, hairstyles, këto gjëra. Kështu që nuk do ta lësh më njëherë. Jo, jo, jo. Por nëse të pyesim kush janë këto këshillat e tua apo ndoshta edhe çfarë të përball ty me si më të bukurën që ti jesh edhe ke shumë qejf. Kush janë këto tendencat në fund? Për mua e bukur është diçka që është e pastër dhe jo e egzageruar, për sa i përket dhe duhet të kombinohet. Për sa i përket duhet të kushimi në pasqyrë duhet të shohin çfarë kombinon, se ndryshe do dalim si një klovn. Unë më shumë shëndroj të tonet e tokës, nuk më pëlqen të eksperimentoj përsa i përket make-upin, ndërsa për flokët eksperimentoj shumë. Po ti edhe ka qurë elëse, që bënë i driton? Jo për i drituar, po ka shumë modele flokës që mund bënë për floka qurela dhe kjo të ndimon shumë Pinteresti. Është një sajt që ka shumë, shumë ide. Po. Dhe nga ana tjetër, a je ti një natyrë që guxon shumë apo je një natyrë që qëndron brenda limiteve të tua? Dhe patjetër je bukur dhe pa guxuar, po dua të di nëse je jam ato shumë eksperimentuese për sa i përket stilit, fleshjeve, thonjve, çdo gjë të mundshme. Kështu që nuk e frik nga asgjë. Jo, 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 jo. Nëse të pyes kështu si një formë sfide, thonë, se për ty nuk është sfidë sepse sapo më the që eksperimenton pafund, kështu që më bën sens. Çfarë do të na këshilloje ti për tre raste të ndryshme? Unë të parën po e zgjedh për make-up në shkollë. Vendosem make-up në shkollë. Make-up në shkollë duhet sa më i lehtë, duke qenë se nuk lejohet dhe shumë make-upi është në rregullore. Do vendosja pa concealer poshtë pjesës syve, vetullat që unë kam fiksim. Nuk i lë asnjëherë pa e rregulluar, pa krimel, një eyeshadow të thjeshtë, kafe ose pink, për sa i përket blushit është me preferencë, unë personalisht nuk e preferoj, dhe një lip liner edhe një gloss. Pra diçka të thjeshtë dhe modeste. Shumë të thjeshtë. Se jeni ende të voçkla dhe nuk jeni. Jemi akoma të freskëta. Keni bukurinë tuaj natyrale, do thonë zyshat. Nga ana tjetër, nëse ne dalim një pasdite me miqt,
si mendon që duhet do ishte diçka pak më egzageruar, make-upi do ishte pak më I rënd, mund shtosh një eyeliner, mund shtosh pak highlights, contour dhe fondatin pse jo. Dhe përse I përket veshjeve mund të jenë diçka veshje të shkurtra me barkunjasht, crops, të grisura tek jeanset, diçka shumë më egzageruar, sepse në shkollë këto nuk lejohen, dihen. Dihet, kështu që privoheni pak sa për pas dite pasi mbaron shkolla jo. E në një fest ditë lindjeje? Në një fest ditë lindje do rekomandoja më shumë fustanet e shkurtra ose deri sipër gjurit. Pastaj ato që preferojnë fustanet maxi, mund t'i shohin fustanet e qara deri te pjesa sipër gjurit, që janë shumë trend to vitet e fundit. Dhe për flokët mund të eksperimentoj me të kapura, gjysmë të kapura ose dhe të shtrira. Dhe për make-upin, pashtu mund të eksperimentoj me fondatinën, ngjyra të ndezura, buskuqe të forta. Kështu, mendoj që kemi dhënë disa këshilla shumë të mira për këtë që na ka ndjekur nëse tashmë po mendoni duke afruar fundjavë se ku të shkoni dhe çfarë të vishni, ne kemi dhënë tre ide të mira por edhe për në shkollë. Si thua tani të kalojmë tek ajo sfida jonë që më shumë më the se eksperimenton pafund dhe sërish një dështim për mua duke fituar ju. Jam gati. Okej. Okay. Kalojmë tashmë në atë sfidë që ju tashmë e keni kuptuar teksa unë ftoj vajzat që kanë të bëjnë me njohurit sa I përket tendencave të modës por jo vetëm me postoje ose kaloje në next. Do të kalojmë tashmë siç e keni kuptuar në postoje ose kaloje me shumë energji me kesin për të parë foton tonë të parë që më sa duket është bërë klasike në postoje ose kaloje, një palë syze që kanë ngjyra shumë. Ti do të zgjidhje të eksperimentoje, ndoshta në verë tani që është bëhet edhe si in. Po, e vërtet. Unë personalisht mendoj se do I vishja ato syze për thjesht pjesa e xhamit në një ngjyrë tjetër. Një ngjyrë ekstravagante do të pëlqente. Diçka tek bluja ose diçka si lila. Pra nuk është se Tjeta e zeza dhe nuk jo, ndeshon. Jo. Kështu që eksperimenton. Atëherë do të japim një postoje? Postim. Okej, do të postojmë edhe mund t'i kemi këto syze për kesin, për të kaluar kështu tek fotoja e radhës e cila ka të bëjmë me çizme të gjata, të eksagjeruara, me taka, me ngjyra të gjithë. Sigurisht që do I vish, mund të kombinoja me një fund të bardhë të shkurtër dhe me një crop shumë të bukur dhe flokët për sa I përket mund të bëja një mesiban. Postoja? Postoja. Okej, postojmë edhe këtë. Me sa duket kemi një guxim të jashtëzakonshëm dhe ti më the që flokët të pëlqejnë shumë, por a do të eksperimentoje për t'i lyer? Nga pjesa e flokëve deri disa para muajve do thoja direkt po, sa I përket për t'i lyer, por tani që rimendoj, nuk kam për t'i lyer më, sepse duke ditur se I kam kaçurela, do jetë një dëmtim shumë I keq për to. Daj në ngjyra të tilla kaq të vështira do të eksperimentoje? Jo. Ndoshta pas disa vitesh edhe ndoshta, por tani jo. Atëherë bie që ne të japim një kaloja. Një next. Për të vazhduar me foton e radhës, e cila ka të bëjë me thonjt. Ti ma përmend edhe pak më përpara që do të guxoje. Një nga fiksimet e mia që unë guxoj gjithmonë, përse I përket ngjyrës pink, nuk I bëj ndonjëherë pink, kështu që një ngjyrë tjetër po. Pse nuk e bën ndonjëherë pink? Nuk e di, nuk më shkon pinku. I kam provuar. Jo, më pëlqen, po nuk më shkon. Okay. Më bën shumë si girly girl. Kujdes se kemi dy kaloja. Okej. Okay. Kaloja atë. Okej. Okay. Next. Shohim foton e radhës, e cila ka të bëjë me make-upin e rënduar. Ti do të më nga ato që... Po, shumë më pëlqen të eksperimentoj dhe pse mund të bëj një photoshooting pas. Okej, okay, më pëlqen kjo zgjedhje që vendosni që toni postoje se ha se bëj photoshooting. Mirë, kam e kemi pasion. Mirë për të kaluar tek fotoja e radhës që ndoshta është më e vështira dhe për ende nuk kam gjetë një gocë ose një çun që të më thotë pranoj për aq shumë tatuazhe. Pra, ai si shumë është shumë e egzageruar për mendimin tim, por tatuazhet më pëlqejnë shumë. Nuk besoj që ke? Okay. Jo, nuk okay. Kam për momentin. Besoj se në të ardhmen mund të kem do një, sepse jam shumë shef, por aq shumë janë shumë të egzageruara. Sidomos për një femër. Kaloja. Jam më shumë tek gjërat minimaliste. Fotoja e fundit ka të bëjë me bijuterit. Je ti një person që do të eksperimentoje me bijutet, vendose shumë të mëdhenj. Po. Sidomos me gurat të shndritshëm, siç mund ta shohësh unë edhe I kam shumë fiksim unaza që janë me gura dhe janë të egzageruara, kështu që po. Atëherë një postoje. Një postim. Faleminderit shumë Kesi, ke kaluar me sukses një sfidë që ndoshta nuk është shumë e thjeshtë, duke na thënë jo për gjëra shumë të egzageruara dhe është më së kuptueshme, por duke qenë një gocë që e pëlqen shumë ekranin e nga ana tjetër duket sikur të pëlqen edhe ai ty, sepse vërtet je bukur unë. Faleminderit që ishe me ne sot. Faleminderit dhe ty për ftesën. Ishte një kënaqësi. Faleminderit ty, ishte kjo çfarë kishim përgatitur sa I përket postoje ose kaloje, por nga ana tjetër bëmë dhe një bisedë kështu mes vajzash për t'u rikthyer sërish në Next me një temë shumë të bukur. Mos u largoni nga ekrani Vizion Plus.